Spanja është kampione botës, La Roja ngjitet sërish në fron pas 16 vitesh. Spanja është shpallur kampione Kupës së Botës 2026, duke rikthyer lavdinë e futbollit spanjoll në skenën më të madhe të futbollit botror. Triumfoi në finalen e madhe ndaj Argjentinës duke fituar trofeun më të rëndësishëm në futboll për herë të dytë në histori pas suksesit të vitit 2010. Finalja ishte një spektakël i vërtet me emocione të forta, me ritëm të lartë nga minuta e parë deri në fund. Dy prej kombëtareve më të mira të turneut zhvilluan një përballje të denjë për një finale botrori, por më në fund ishte Spanja ajo që tregoi më shumë qetësi dhe cilësi në momentet vendimtare. Ky triumf kurorëzon një turne të jashtëzakonshëm për skuadrën e drejtuar nga Luis de la Fuente. Spanja dominoi gjatë gjithë Kupës së Botës me futbollin e saj modern, posedimin e topit, disiplinën taktike dhe një brez lojtarësh që konfirmuan se përfaqësojnë të ardhmen e futbollit europian. Një nga figurat më të spikatura të turneut ishte talenti Lamine Yamal, i cili vazhdoi të mahnis tifozët me paraqitjen e tij, ndërsa lojtarë si Rodri, Dani Olmo, Mikel Oyarzabal, Fabian Ruiz dhe pjesa tjetër e skuadrës dhanë një kontribut vendimtar në rrugën drejt trofeut. Për Argjentinën, humbja shënon fundin e ëndrrës për të mbrojtur titullin e fituar në vitin 2022. Lionel Messi dhe shokët e tij luftuan deri në fund, por nuk arritën të ndalin një Spanjë që gjatë gjithë turneut u shfaq si skuadra më e qëndrueshme dhe më e organizuar. Me këtë sukses, Spanja fiton kupën e saj të dytë të botës dhe konfirmon rikthimin në elitën absolute të futbollit botror. Pas triumfit në Euro 2024, La Roja shton në kabinet edhe trofeun më të madh, duke hapur një epokë të re të artë për futbollin spanjoll. Festimet kanë shpërthyer në Madrid, Barcelonë, Valencia dhe në qytete të tjera të Spanjës, ku mijëra tifozë kanë dalë në rrugë për të festuar suksesin historik të kombëtares së tyre. Për spanjollët ky është një moment që do të mbetet gjatë në kujtesë, pasi ekipi i tyre është sërish në majën e futbollit botror.